Rajoni Bregdetar i Durrësit ka flotën më të madhe të peshkimit në vend dhe padyshim që është sektori që nxjerr në treg sasinë më të madhe të peshkut dhe të prodhimeve të tjera të freskëta të detit. Por në këtë periudhë, për shkak edhe të sezonit turistik, kur kërkesa e lokaleve të shumtë përgjatë Bregdetit për peshk rritet ndjeshëm, prania e peshkut të freskët në tregun e qytetit kthehet në një dukuri disi më të rrallë. Megjithatë, ne sot ishim të pranishëm në merkatën e peshkut në qytetin e Durrësit, ku dukej qartë sasia dhe shumëllojshmëria e peshkut dhe prodhimeve të detit. Vetë tregtarët vënë në dukje se merkata ofron peshk të kapur nga peshkaregjat e shumta të vetë Durrësit. Në merkatën e Durrësit afrohen të gjitha llojet e peshkut, që të karkalec, kalamare, haçuke, babicë, kocë, meluc, skumër, gjel, stavridh, spalc, në gjitha llojet. Oftapod, barbunë, gjitha llojet e peshkut. Çfarë si ka deti i tregtojmë këtu. Kimet normal, si gjithmonë. Sardela 2500 lek, stavridhi 2500 lek, gjeli 2000 lek, meluci 9000 lek i pari. I dyti 7000 lek, i treti 6000 lek. Vjetë nuk ishin peshk se kishte turista, si vjetë ka peshk s'ka asiloj turisti, ngellet peshku pa ushit. Peshku është i freskë, të shimë mirë, peshk barke i Durrësit është. A gjithë lojt e peshkëve? Po, për nuk ka lekë. Ja filmoj e peshkën gjithë, shive se kje gjallë, komplet. Kjo është peshk i sa po ardhër, është furnizimi dhe nësë sotë. Direkt, direkt nga barke, direkt. Filmojë, shikojë, gjabësh, kosë, mërluci, karkaleci, flori. Tregtarët nuk arrojnë të vënë dukje mungesën e konsumatorve, në fakt nga njëra anë për shkak të çmimit relativisht të lartë të peshkut të freskët të detit, por edhe për shkak të kushteve ekonomike të familjeve që vinë duke u shtrënguar, konsumi i peshkut duket se ka rënë. Ndërkohë, këtu ndikon edhe fakti se sezoni turistik ende nuk ka mbërritur në pikën e tij kulmore.